Brëmin e djeshme zhvilluar takimi parë i finales midis të utës dhe vllaznis në pallatin e sportit Ramazan Njala I vlefshëm për Superligën në basketbol për meshkuj. Kampionët në fuqi të utës u regjistruan një fitore të thellë me rezultatin 86 me 68 pikë, duke të ruar emocionet tifozërisë dursake që ishte aty për të mbështetur ekipin e zemrës. Djemtë e Detit, që janë nën kampionët e Ballkanit, finalistët e ligës unike, kampionët në fuqi dhe kryesuesit e këtij kampionati, po ecin të sigurt drejt rikonfirmimit të titullit. Patjetër që I lumtur, për fitoren radh parë. Vështirësitë e finales parë dihen sepse ka pak emocione gjithmonë. Por Djemtë arritën të superonin nga mbështetja e madhe e qytetarëve Durrësit. Dhe gjithë bashkë arritën të marrim këtë fitore, besoj të madhe sepse edhe dominanca jonë u tregua. Megjithatë tani vështrimin e kemi më një herë tek ndeshja në Shkodër pas 4 ditësh, ditën e mërkurë, do të mbledhim sërish forcat. Edhe duhet një garë shumë e madhe atje për të shpërblyer këto tifoz mrekullueshëm. Edhe për ta sjellë trofeun në ndeshjen e tretë këtu në Durrës bëjmë një festë madhe. Megjithatë, hap mas hapi, neve do të fokusohemi tek ndeshja në Shkodër tani dhe pas një jave kur të kthehemi këtu shpresoj shumë që të bëjmë një festë madhe. Unë kam besim tek skuadra, kam besim tek çfarë kanë treguar gjatë gjithë sezonit dhe jam shumë optimist që ne do ta mbyllim serinë 13-0. Atë që I thash lojtarëve ndonë të zhveshjes gjatë pushimit I thash Gjonit jemi ne jemi 8 pik avantazh dhe kemi humbur 13 gjyqjet lira. A e kuptoni se sa më të mirë se vllaznia jemi? Por jeni emocional. Shlirojeni emocionet, shkojmë atje, të luajmë ndeshjen tonë dhe ju e patë që periudhën e tretë dhe të katërt skuadra ishte më e çlirët edhe tregoi vlerat e veta. Sigurisht që emocionet ndikuan pranë fillim. Periudhën e dy periudhat e para kishte emocion. Ne jemi profesionistë. Gjithë djemët që unë kam skuadër janë profesionistë, ka një sezon plot që luajnë transferta në pallatet e sportit të imbushura. Nuk besoj se duhet të ketë impakt tek performanca jonë. Ne do të shkojmë atje edhe do të jetë shtys edhe të dëgjojmë zhurmat e tifozëve shkodran, do të jetë shtys për ne sepse shkojmë me brohoritjet e qytetarëve dursak në veshët tona atje, kështu që do të përpiqemi që të shpërblejmë në mënyrën më të mirë. Normalisht fitoria gjithmonë është pozitive dhe tani jemi një hap më pranë objektivit ton, titullit kampion, kështu që normalisht ishte një ndeshje shumë e mirë për ne, pati ato problemet e fillimit nga emocionet, por që në periodën e dytë arritëm të krijonim një shkëputje komode dhe në periodën e tretë të katërt të çunat u liruan krejtësisht nga ngërçi psikologjik dhe arritëm të tregojmë lojën e tyre normale. Kjo humbje personaleve ndodhi vetëm për shkak të emocioneve, sepse shumica e çunave është finalja e parë që luajnë, edhe ndonjëherë pjesa psikologjike është shumë e rëndësishme për sportet edhe ka ndikuar shumë edhe ke gjuajtjet e lira. Por në pjesën e dytë paktën nuk patëm këto probleme, edhe kjo është gjë e rëndësishme dhe në vazhdimësi besoj se do kemi të tilla probleme. Normalisht ishte një performancë e mirë, tre pikshat ishin në momente kur ekipi kishte nevojë. Gjithsesi ndihma ime është më shumë në aspektin mbrojtës dhe në këtë pjesë nuk arrita ta ndihmoj dot ekipin sepse u ngarkova shpejt me personal dhe kjo më la shumicën e kohës në stol. Gjithsesi shpresoj ta përmirësoj në ndeshjen e vijim. Normalisht ai është objektivi që të shkojmë vetëm një herë në Shkodër. Normalisht kjo ndeshje me rrethanat si shkoi me një shkëputje të madhe na ndihmon ne shumë moralisht edhe ekipin tjetër siç e vutën në pjesën e dytë dekurajoi shumë dhe nuk po luanin lojën që ofruan në pjesën e parë. Por gjithsesi ndeshja nga ndeshja ndryshon edhe do të kemi një ekip që do të vijë karikuar sepse ka humbur ndeshjen e parë dhe është pranë tifozëve vet. Ne duhet të tregojmë përqendrim maksimal, të zbatojmë planin ton taktik me disiplinë dhe besoj se nuk do të kemi probleme. Ndeshja e dytë e finales do të zhvillohet të mërkurën që vjen pas fitores bindëse të së shtunës të Tauta Basket, skuadrës përfaqësuese të basketbollit të qytetit bregdetar të Durrësit.